Ardhja e sinës së pranverës, pa diskutim edhe verës është shumë e rëndësishme për gjithë qytetarët, por rrezet e para të diellit sa të bukura janë, të ngrohta, aq shpeshherë bën edhe të dëmshme për secilin nga ne. Dhe kryesisht gjëja e parë që prekin edhe që bien në kontakt rrezet e diellit është lëkura jonë. Dhe ne shpeshherë shfaqim probleme të dermatitit, probleme të ndryshme të lëkurës, shpeshherë ka edhe probleme të theksuara me kancerin e lëkurës. Do diskutojmë gjithsesi se si ne të mbrohemi nga rrezet të diellit me dermatologen Ermira Vasili. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, doktoresha, kënaqësi të ndajmë së bashku këtë bisedë në studio, sidomos tashmë që rrezet e diellit janë më të forta se më përpara. Sigurisht. Çfarë do duhet kemi parasysh dhe kujdes fillimisht? Me ardhjen e rrezatimit diellor, sigurisht që duhet kemi parasysh shumë gjëra, përveç efekteve anësore që jep në lëkurë për sa i përket anëve kozmetike si plakjen. E rëndësishme sot është edhe kanceri i lëkurës. Dhe për këtë arsye dhe muaj maj ne i quajmë në të gjithë Europën, në të gjithë botën quhet muaj i melanomës apo muaj i kancerit të lëkurës. Për këtë arsye dhe shoqata e dermatologjisë dhe qendra spitalore universitare shërbimi dermatologjisë organizoi me 3 maj fushatën e ndërgjegjësimit të popullatës dhe kjo fushatë realizohet çdo vit. Dhe ne shpresojmë që kjo fushatë e ndërgjegjësimit e njëkohësisht bisedat në emisione televizive do ndihmojnë popullatën për të arritur këtë lloj ndërgjegjësimi për njohjen e efekteve dhe faktorëve të riskut që ka rrezatimi diellor. Ndërkohë zonja Vasili nuk e kuptoi se si ka mundësi më përpara kur nuk ekzistonte asnjë lloj kremi me SPF 50-30 si janë këto tani që unë si marr vesh, ekzistonte vetëm kosi. Po përdor ndërkohë. Vetëm jo, unë s'përdor, unë jam anti-krem dhe bëj gabim me sa duket. Nuk kemi pasur këtë lloj problematike. Duket sikur sa më shumë evolojnë kohët, aq më shumë probleme ose sa më shumë evolon mjekësia, aq më shumë probleme nxjerrim ne. Ja, kjo është e thjeshtë fare, si në të gjithë fushat e mjekësisë, në të gjithë diagnozat të ndryshme, ka hequr përpara diagnostikimi. Jo përpara, jo se nuk kanë qenë përpara. Melanoma ka ekzistuar edhe përpara, por diagnostikimi tani është më i shpeshtë, bëhet më në kohën e dur. Njerëzit mund të disin përpara dhe pa e ditur se nga i kishin këto metastaza, mund të disin nga kanceri i lëkurës dhe nga metastazat dhe thjesht metastaza mund të jenë shkak i melanomës. Sot diagnostikohet më shpejt. Është edhe rrezatimi diellor, sigurisht që ka ndryshuar për shkak të problemeve të ozonit që tashmë dihen nga të gjithë, rrezatimi diellor është bërë më i fuqishëm. Pjesëmarrja në plazhe e popullatës nga niveli rritja e nivelit ekonomik dhe dëshira zgjat më shumë. Sigurisht zgjat më shumë periudha e plazhit. Kështu që nuk është se pra janë disa faktorë që bën së bashku dhe sot ndoshta është rritur më tepër numri i melanomës dhe e kancerit të lëkurës dhe për këtë arsye. Pra vajtja e popullatës më tepër në plazh, mundësitë ekonomike për të shkuar, përdorimi i solarëve që dikur nuk përdoreshin solarët. Të gjitha këto së bashku kanë bërë që në gjithë botën, jo vetëm tek ne, është rritur niveli i kancerit lëkurës dhe i melanomës. Por po kaq dermatologjia kozmetika ka evoluar, sekondër ju theksua, duke nxjerrë në pah sa më shumë produkte që mund të shërbejnë mbrojtjet e lëkurës tonë. Sa herë në ditë duhet të aplikojmë kremin e kundër diellit, pra të mbrojtjes ndaj rrezeve të diellit dhe përgjithsisht duket sikur i japim rëndësi vetëm lëkurës së fytyrës, po lëkura e trupit sa rëndësishme është? Është vërtet që ka disa faktor risku për të shkaktuar kancerin e lëkurës e njëkohësisht melanomën. Ndër këto faktor të risku, ajo që neve mund të modifikojmë është rrezatimi diellor. Pra ne mund të modifikojmë sjelljen tonë, sepse ka dhe faktor tjerë që janë faktor genetik, janë gjetur gene mutante që japin dhe shkaktojnë melanoma dhe kancer lëkurës dhe predispozicionin genetik ne nuk mund të ndryshojmë dot. Pra ka pjestar familjes që kanë qënë melanom ose vetë personat nuk kanë pasur melanom dikur. Këta kanë një risk më të lartë për të shkaktuar melanomën. Ato që ne mund modifikojmë, ato që thashë është rrezatimi ultraviolet dhe njëkohësisht përdorimi i solarve. Sot është bërë në mod edhe për anë kosmetike që shpesh e rinia përdor solarët. Përdorimi i solarve, sidomos në moshën adoleshencës, është shumë e rrezikshme.
Ne duhet kemi parasysh dhe fëmijët e vegjël. Mm-hmm. Duhet edukojmë dhe ndërgjësojmë prindërit, sepse është në gjithë organizatat dhe shoqatat e dermatologëve të Europës dhe shoqata e kancerit amerikane, rekomandojnë që infantët mos dalin në rrezatimin diellor direkt. Dhe fëmijët e vegjël duhet të ruhen patjetër nga duke përdorur krema mbrojtës, por mundësisht në hije, jo në rrezatimin diellor, sepse është një stigme e popullatës që ne t'i nxjerrim fëmijët sa të sapo lindur në diell. Mm-hmm. Pra kjo nuk rekomandohet për fëmijët e vegjël, sepse ata një djegje gjatë moshës fëminore mund të bëhet shkak që në moshën më të rritur t'i japi një melanoma apo një kancer lëkure. Po kur m'fal. Kur flasim për orët e pikut apo orët e mëngjesit dhe të pasdites, ndryshojnë këto nga njëra tjetra dhe a mund të bëhemi në preferencial duke shmangur le të themi orën e drekës? Përveç përdorimit të kremit mbrojtës që është shumë e rëndësishme, pra gjatë verës neve jo më pak se 30 faktorin mbrojtës dhe në të gjitha kremrat është e shkruar SPF plus 50 SPF UVA dhe UVB. Pra, ai krem të mbron si ndaj rrezatimit ultraviolet A, sipas gjatësisë së valës dhe UB. Pra, është mirë që të lexohen këto gjëra dhe nuk duhet përdorim gjatë kohës verës, jo më të ulët se faktori 30. Fëmijët e vegjël edhe 50 do ta përdorin. Përveç kremit mbrojtës, sepse kremi mbrojtës nuk është mbrojtje absolute, nuk mund të pretendojmë që përdorim kremin dhe ne duhet të rrimë tërë ditën në diell. Pra, janë disa periudha kohore që ne nuk duhet të ekspozohemi në rrezatimin diellor. Pra nga ora 11 e paradites deri në orën 4 mbasdite nuk duhet të rrezatohemi në rrezat ultraviolet. Pra do të rrezatohemi në mëngjes, pra nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 10:30 dhe mbas orës 4 mbasdite. Ka një shprehje të sjellje sidomos të rinjve, sepse dihet që në pushime rinia përdori jetën e natës, rinatën vonë dhe ngrihet shumë vonë në mëngjes. Dhe sigurisht kanë vënë re që në orën 12 në pikun e rrezeve infra të kuqe, kur janë shumë të rrezikshme për lëkurën dhe për është një faktor i rëndësishëm për të shkaktuar kancerin e lëkurës, në atë periudhë rinia del në plazhë. Pra duhet rritur ndërgjegjësimi rinisë. Kjo është periudha më e rrezikshme e rrezatimit ultraviolet. Nëse duan që të flenë gjatë ditës për shkak të jetës normale të natës, sepse mosha e re patjetër nuk mund t'i kufizosh dhe të gjëra, atëherë shumë mirë plazhi mund të realizohet dhe mund të shfrytëzohet mbas orës 4 mbasdite. Mm-hmm. Doktoresh, apo ka edhe një fenomen në fakt, me drejt ju përmendni ndoshta se si prindrit duhet të trajtojnë fëmijët e tyre të poshtë lindur, po as edhe të rinjt deri në çfarë orarësh duhet ekspozohen. Por ka ndonjëherë një fenomen apo një perceptim që vetëm fillimisht në dalje të parë, pra në plazh duhet të lyhemi me faktor 50, më pas teksa lëkura merr një ngjyrë tjetër edhe është mësuar disi edhe me temperaturat e larta, edhe me diellin e fortë nuk ka nevojë. Duhet gjithmonë të jemi edhe pse kemi dëshirë që lëkura jonë të marrë të bronzën, po themi. Unë të falenderoj për pyetjen, është shumë e rëndësishme. Është e vërtetë kjo që gjithë njerëzit kanë e bëjnë këtë pyetje edhe nëpër kabinetet tona, që derisa të marrim ngjyrë pastaj mund të dalim kolla. Jo, kremi mbrojtës e ka efektin 2 orë. Dhe ne duhet të përdorim kremi mbrojtës vazhdimisht, dhe çdo 2 orë. Dhe kur përdorim krem mbrojtës që është waterproof, pra që mund të rezistojë ujit, mbasi del nga uji gjysmore ose një orë përpara, më pas duhet pa përsëri të lyhemi, sepse aq e ka efektin 2 orë. Shpeshherë njerëzit lyhen me krem gjatë ditës, në mëngjes dhe mendojnë që e kanë realizuar detyrën e tyre ndaj vetvetes. Jo. Çdo 2 orë, sidomos në plazh, kremi është i detyrueshëm dhe i nevojshëm nëse do të mbrohesh nga gjithë këto efektet anësore, duhet përdorur krem mbrojtës, sepse aq e ka efektin Zonja Vasili, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne në studio dhe për këshillat shumë të vlefshme gjatë kësaj periudhe që presim të fillojmë dhe plazhet. Faleminderit ju.